E tani të dashur televizikues, do ta realizojmë një bisedë të dytë. Sot e kemi një profil suksesi me plot kuptimin e fjalës, është Erisa Jakupi, e cila ka pasur një profesion të themi të PR-it ose të themi në fushën e marketingut, që ka punuar disa herë për punës të ndryshëm dhe pastaj para 6 vitesh ajo vendos të hap kompaninë e saj. Pikrisht për këtë temi, këto si për marje, se si të është të jesh një grua e suksesme në biznes, do të diskutojmë këtë dhe shumë tema të tjera të cilat ajo i has çdo ditë në kuadër të profesionit të saj, në kuadër të menaxhimit të biznesit të saj. Erisa, mirë se vjen moment. Faleminderit, mirë se u gjeta. Shumë bukur po dukesh. Oh, faleminderit shumë. Edhe ti si kukull. Faleminderit shumë. Erisa, tregom fillimisht si po ecin këto ditët e verës, edhe ku jemi ne tash me PR, ne si shqiptar apo vetësohemi për rëndësinë e PR-it, marketingut në përgjithësi në vendin tonë. Momentalisht vera se ka posilla, më shumë thonë lug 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 lug. Kështu që edhe na e kemi tollovi momentalisht me punë, shkaku që edhe diaspora na vin edhe mandina klientat ose kompanit që janë momentalisht në Kosovë dojnë me eshty sa ma shumë qatë pjesë që me nëzonë diasporën sa në këto që me shqit produktin sa ma shumë ose shërbimin sa ma shumë, kështu që kampanjat i kemi shumë atë fëqishme në periudën e verës dhe janë ongoing me kampanja, me social media post, me gjithë shka që i përket pjesës marketingut, që e mujtë me më rrisoh ma shumë në qëtë periud tre mujore. Êshtë shumë interesuante se janë disa profesionet e cilat janë ndoshta më të qeta gjatë stinës e verës, kurse profesionet ju i pikrisht, pra që nga një lëjbumin vetë gjatë periudës e verës, apo jo? Na, si kompani tash, si Think B, se në anën tjetër tash jemi edhe tu marrë me pjesën e dekorit me kompaninë Fire and Powder. Kështu që edhe në atë pjesë kemi edhe pjesën e dekorëve të dasmave, që tash është sezona e dasmave. Kështu që momentalisht vera është ama përpara ka qenë shumë interesant se edhe na personalisht e kemi pas ka gjatë qetë pjesën e verës, njerës kanë shku pushimeve, kanë dash me pushu, edhe nuk është që ju ka interesu shumë me shty në pjesën e marketingut, mirë po si duke tu vedisu, tu e pa që nëse punojnë asa ma shumë qëtë verë, edhe krejt strategjinë e marketingut e fokusojnë në qëtë periud kohore, mujm edhe normalisht sales, dhe bëthon shqitje të klientave me urit shumë a shumë. Kështu që e kam vasi potencial edhe tash i kanë dhejzë motorat edhe verës. Mirë, kjo është e mira që ndoshta nga dita a ditës, po ndryshon ajo që është marketingu tradicional, apo jo? Ka fillu ka gjemati me po. Undru, tash shumica bugjetin e marketingut e shfrytëzojnë në pjesën e rrjeteve sociale, shkaku që po është ma prekshme dhe ma e maqme, se për shambull nëse vendos një billboard, është shumë mirë për pjesën e brand awareness, njerës me pa logon, me mësu brandin, me ditë për qatë kompani, ama në anën tjetër nuk e din sa persona e kam pa qatë billboard, ose sa persona qëfar moshe jënë, ose qëfar gjinie, kështu që në pjesën e social media mund është me pa krejt, do me thonë të fillu për gjinis, për moshës, për regionit, adin, edhe mandej e ki matë prekshme edhe e din kush është target audienca jote dhe cila është audienca jote që është të e bli produktin tënë. Kështu që për qatë arsye, ka njësë këgja shumë pjesa e bugjetit me u shift në social media. Eris, po du me unduale dhe pak edhe të profili ëtë, sepse e kini histori interesuante dheri në momentin kur ke vendos me hapë kompanin tënde, që e menagjën së bashku me një shosje tënde. Tregëm pak më shumë rukëtimin tënë. Besa që ta shqibojmë 6 vjetë si kompani, të me thome 25 shoshorë, unë nuk e di si një fmi 29 vjeqarë, ku jemi inspiru e kumë pas ditë lindjen që atë ditë. Dhe janë një në kompas kolege, kemi punu shumë mirë bashkë, atë ku asë nuk kemi qenë shumë shoqe, veç që kemi në punë kemi pas shumë të mirë, se kena punu në të njëtën organizatë, ajo në njëni departamenteve të fundraising, une në pjesën e PR-it, kështu që na u zhdash gjatë gjithë kohës me punu bashkë. Kështu që në punë kena di që jena, kështu, kena kemi. Mandej, kena pas, unë e kom qene profilizume në pjesën e PR-it dhe Janina ka pas eksperiencë në pjesën e marketingu, shkaku që ka punu për para në kompanitë të marketingut. Mandej, tu e diskutu, kemi pas edhe kërkesa prej kompanive që kemi pas në ashtë në shëqni, që kanë thonë, masi vëqini të mua me qëtë pjesë, apo më një mënë, apo e bënë, a e këshyrë, që shpo do këtë, edhe kena kry punë për njerës të tjerë, edhe e kemi pas që është potenciali për me fillu diqka edhe me këqyr apo mujna me bo diqka. Mirë po, para 6 vjetë, edhe tregu ka qenë këj tjetër. Dhe me thonë, ka qenë një treg që ka qenë male dominant, ka qenë, dhe me thonë, gjinja mashkullore që jënë marrë me këtë pjesë shumë a shumë. Edhe në atë kohë kemi qenë 2 qika treja që
unë i kom pas 21, Janina i ka pas 23, që kemi thonë, Abden, hajde përshkojna, përkëshyri me marë klienta dhe me njës një kompani të marketingut. Po, e mira kësaj punë është që na kemi punu ekstrem shumë për me mërisët ku jemi, edhe në anën tjetër nuk kemi hek dorë, shkaku i fjallëve ose shkaku që njerës tashta na kanë nënvlerësu në fillim, mirë po me punën që na e kemi bu, ju kemi të regu që na mujna me bu matë mire në mundshme edhe shumë ma shumë në ashtas se sa kompani që kanë pas atë kohë shumë eksperiencë, se edhe kemi pas motivin, edhe kemi pas fokusin, edhe energjin, edhe gjithë shka e kemi jep 100% tonë. Ma ndej edhe që tabuja filloj edhe me u thy, edhe e pan që në ashta 2-3 që kanë energji edhe motive edhe gjithë shka tjetër, mundën me mëri me bodi shka edhe mundën me kalu dhe një nivel tjetër sa i përket pjesës biznesit. Me thonë drejten, në fillim kër kemi fillu, ka qenë, unë personalisht shumë edhe nuk e disha qka të ndodhë, qka është të bo, po pak është edhe në këj procesit të po të bo dhe shkën të emësu për gjatë procesit. Ka njerë gabën, ma ndi emësën, ma ndi ka njerë dështën, po edhe nuk ka shumë lidhje dështën që është prapë. Kështë që ka qenë uthimi lezeqëm, që ka pas shumë ups and downs, mirë po tash ja ku jemi. Tash edhe jemi kompani që i kemi 15 persona në ekip, ku punojnë avesh në pjesë në marketingot, kemi klienta që janë në Kosovë, në Zvicrë dhe në Amerikë, do me thonë kemi fillu me zgjeru tregun, gjithashtu edhe me Think B kemi mri me u bo Think B Cyre, ku jemi të marë klienta ekskluzivisht në pjesën e Zvicrës, kështu që... E të ke qyshë në fillim që the ka pas persona që na kanë nënvlerësu në momentin kur kemi dashtë me pas klienta në kompaninë tonë. Qëfar mush është kanë qenë ata? Në njërë që ta dim edhe pak se ku ka qenë pra ajo diferenca? Ka qenë ma shumë bizneset që nështë kanë pas 20 vjetë që kanë qenë në treg ose halja ma shumë. Pra i pas një pas ambicet e luarta që është në fillim? Gjithmonë. Po... E kam po mandeja, dhe në ka pas prea shumë kompani që kanë thonë hajpe këshyrim, hajpe bojna, okej, e testojna, edhe mandej mas një periudhe kohore, në kanë thipra, në kanë thonë, hej, qika, hajde, apo vendi me kry qatë kampanjë, se e kemi pruvu me dikën tjetër, po edhe nuk është që ka vazhdu me qatë vizion qysh ju e keni pas e qysh ju e keni mendu. Po, zakonisht kompani që janë të thequna në ashta prej generatës pak matë vjetër, edhe rëndësin e marketingut nuk e kanë kuptu aso kohë edhe kanë mendu që hajtë se që ka din këto adin. Në anën tjetër, unë e tash është edhe në pjesën e ekipit që e kam në Think B, shumica janë mosh ma e re, dhe me thonë kam edhe gjenziz në ekip që mirën për shumë vishme pjesën e TikTokit, po është që kjo generat, që kjo mosh që mundet konstant me i përcjel trendet edhe mundet me e pa që ka ka ndodhë edhe mundet shumë a shumë me qitë në pa diqka të bukur se sa dikush mu ka dalë është outdated. Kështu që... Sa po është e pështirë pikrisht me bashkëmunu me këtë gjeneruat? Edhe ju ka bëndo njëherë me qenë inferior me undisit të tilë për shkak që dërsa i kanë disa informacionet të cilat ju befasojnë edhe vetë juve? Në pikën që unë e kom bëri sëd se më ka ra përni me u balafaqu me senet ndryshme, është interesant që mu nuk më bjena së përshtypje. Edhe mu nona në ashtë një herë, dy herë me ja të regu, me thonë njojo që shto është, njojo që shto është, ma ne me herën e të rejthën, edhe në qka, hajde me provojnë apra që pëthute, po prav kjo mu këthim fjallë të mija. Edhe ma ne i të regaj, i thamë, për qëtë arsye, për qëtë arsye, për qëtë arsye, kena mu këthim prap, ku jem të thonë në. Po, në janë në ashtë pak matri, me umarë me pjesën e marketingut, ose me jaullon fmive, ose me jaullon dikujna që edin që apo ndodhë, edhe edin ku duhet me uhargju një budgetit caktum që me mujtë me mri diçka që ka dash biznesi që sa vjetë. Eris, a ke pasë rase kur vjen një kompani edhe thëtë nuk i kom pa as pak rezultatet e synuara edhe nga kompania ju edhe nga ne, në fakt, ajo pjesa për cilin njemi dakordu nuk ka pasë rase një efekt? Ajden qysh nuk do me thonë që gjithë me qenë happy gjithmonë, po ka pas raste normal, është pjesë e procesit, pjesë e punës. Mirë po, e mira e rrjeteve sociale ose strategjive që na i bojna janë që ti është më rapa që ka pëndodhë edhe ku është problemi. Edhe zakonisht, për shumë nëse na e bojna një kampanjë të caktume, na jemi në përcjeli konstante të kampanjës. Mirë po, në anën tjetër,
unë i mundon edhe me u tregu klientave që nështë me një budget minimal, nuk mund është të me mri me bu mrekullina. Pra më kam raste që vinë e më thonë, unë e përdu me pa krejt Kosova, po e kam budget minimal. E qysh me jabu më ndë jone? Unë e mui me bu strategji shumë të mirë. Me nda budget për pjesën e promotions, me nda budget për pjesën e influencer marketing, me nda budget për pjesën edhe të guerrilla marketing, marketingu tradicional, se dhe ajo dashtë e s'dashtë e krymë punë. Mirë po, tani nane tjetë të thotë, a, jo, vëlla, se më ndej për bëtë shumë shtrajt. Pakuja, po, e famshme. Më ndej, normalisht që une tash mundon edhe me ju të regu me fillim, që hargjëm pare, kime mri rezultat, momenti që nuk hargjojna pare atëherë, ka me qenë. Një këshill prej teje, si profesioniste e fushës, me budgetin minimal të mundshëm, me një budget optimal, ku është më smiri me investu? Ka është më smiri me i drejtu ato mjete të kufizuara? Po, tash momentalisht, nëse nuk i bugjetet saktum, është mas mirti me u fokusu në pjesën e TikTokit. Nuk ka nevoj asmisht i bugjet, veç kryon kontent që menon që njerës dojme po. Po. Kryon kontent që e përdor një voice ose një sound që është trendy, e përdor ose zonin tanë që zakonisht njerës kanë qafë shumë a shumë u lidh me personajë i mrapa TikTokit, edhe e shetë që pa asë një cent, mund është me emri nështa një TikTok me ta pa 100.000 veta, 200.000 veta, ose 30.000 veta që në fund fundin nuk është pak. Në anën tjetër nëse e ki një budget minimal, prap, varet kënë e ki target audiencë. Nëse e ki target audiencën personat pëzo që rrinë ma shumë në Instagram, atëre është të budgetin në Instagram. Nëse e ki personat që rrinë në Facebook, shambull nëse e targetën qiftin e babi tem që rrinë në Facebook, atëre është të budgetin në Facebook. En është pak dush me ditë që e ka dënë edhe kush është target audienca jote. Momentin që nuk e din kush është target audienca jote, i bjen që ato pare vishpe mërë edhe po i gjunë në oqean. Ashtë më mirë me ardhë një klient edhe me ta besu tërsisht punën, apo është më mirë ndërsa me ardhë një klient e kjo edhe me u përzin, themi, ose me ndërhy, ose me kombinuat strategjin e marketingot? Mu më pëlqen kur përzihen, po. Se... prapë se prapë, edhe pse na jemi kompani e marketingut, kemi eksperiencën, ekipa jam që sa merret me këtë punë, mirë po në anën tjetër prapë, une nuk jam mrena në biznes të klientit. Ai shumë ma mirë edhen cili produkt përshitet ma shumë, shumë ma mirë edhen qka po dënë me bu me kompanjine vetë, cili është vizioni vetë, cili është misioni vetë, nëse dënë me shti diçka të caktume, ku fiton ma shumë, kështë që gjdo input që mu maja klienti mu më ndihmën që qatë strategji me shtyjnë në qatë pjesë edhe me u fokusu në qatë. Në anën tjetër kam edhe shumë klienta që nështaj kam nështaj që 5 vjetë ose 6, se kam klienta që kam pi fillimit edhe i kam halja, edhe mu nuk përzijen për kur gjuheq, as nuk merën me as edhe një send, mund shumë informatat të saktu me i dërgojnë edhe ma në anavish punojnë amrapa. Risë, po të falenderoj shumë, sot që ke qenë moment dhe i ke dojshë të eksperiencë asë bashkë me njëve. A imë diri që shumë ishte knatësi. Knatësi a jonë. Të dojshë vërtër i shikur.